Ku doni që drejt? Zoti Kolliçi, si janë siguruar listat? Atëherë sot është një ditë shumë e bukur, siç e shihni. Rrallë keni parë këtë lloj masiviteti dhe interesi nga antarësia e Partisë Demokratike për të marrë pjesë në një proces të brendshëm Partisë Demokratike. Është referendumi i parë në 31 vite histori të Partisë Demokratike. Nga raportimet që vinë deri tani, besoj se gjitha mediat kanë patur mundësi të njihen me masivitetin në të 106 qendrat e votimit në të gjithë Shqipërinë në të 71 degët. Sot në fakt mbahet një votim, një referendum për ratifikimin e vendimit numër 6 të kuvendit kombëtar të datës 11 dhjetor për shkarkimin e ish-kryetarit partisë tashmë Lulzim Bashës. Jam i bindur që do t'jeni të impresionuar nga shifrat e pjesëmarrjes. Jam i bindur që do të shihni një proces sërish model si ai i kuvendit kombëtar dhe jam i bindur që historisë si ato që kemi parë sot në Berat, të ati zotërisë që kishe ardhur nga Athina me kartë antarësie të 92-shit dhe ishte era e parë që merrte pjesë në një proces votimi brenda Partisë Demokratike dhe kishe ardhur vetëm për këtë referendum, sot na mbushin me shpresë se një ditë e re po vjen për Partinë Demokratike. Partia Demokratike do të ringrihet më e fuqishme se kur, më e fortë se kur dhe më e hapur se kur. Betejë jon është vetëm me Edi Ramën. Pas kësaj dite, unë uroj që e gjithë dita do të shkojë me qetësi absolute, kjo as diskutohet. Ne me një herë të përveshim mëngët dhe të fillojmë betejën frontale me këtë qeverisjen e drejtuar nga Edi Rama. Jam i hapur për çdo pyetje. Sa është pritshmëria juaj sa i përket pjesëmarrjes, duke patur parasysh që Partia Demokratike është më në konflikt se kur më parë? Shiko, është e vërtetë që ka një debat të brendshëm shumë të fortë në Partinë Demokratike dhe ndryshe nga ata që me hipokrizi thonë asgjë nuk kanë ndryshuar nga 13 qershori, unë nuk bëj pjesë ke ata persona. Patjetër, po, ka një debat, një diskutim të brendshëm, por sigurisht peshorja anon dukshëm nga njëra anë, nga ajo anë e cila kërkon hapjen e Partisë Demokratike, kërkon zbatimin e çdo vendimi që ka marrë kuvendi datës 11 dhe kërkon një PD më të bashkuar. Unë, sinqerisht, në të gjitha proceset në këto 12 vite të jetës time aktive politike në PD, në të gjitha proceset e brendshme nuk kam parë kur radh të tilla si sot, kur interes të tillë si ky i sotmi dhe kur vendosmëri të qytetarëve të demokratëve të qëndrojnë radh për të votuar. Ju keni parë edhe këtu ku jeni, në këtë qendër, që është qendra ku voton Njësia 2 dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, keni parë demokrat që kanë ardhur me tesëra të 91-shit, 92-shit, 94-s e vite me radh, pra të vendosur për të marrë pjesë. Risia e këtij procesi votimi është që po rikthehen në PD dhe po marrin pjesë në mënyrë aktive qëndrestar themelues që kishin 10, 15 apo edhe më shumë vite që nuk ishin më pjesë aktive e PD-s. Dhe ky është lajmi më i mirë dhe treguesi më i qartë që PD-ja po bashkohet. Se votohet për shkarkimin e zotit Bashës. Si e merrni selinë e Partisë Demokratike sepse po mbyllin dy herë? Ambrozia, kjo nuk është çështje marrje selie. Ju keni parë tentativa të dëshpëruara. Ja, fundit zoti Kliçi është simbolike, por e kuptoj, për ne patjetër, e kuptoj atë. Pala tjetër se një procesi në këtë sens. Pala tjetër vazhdon të bjerë murit me kokë, po dihet kur vazhdon të bjesh murit me kokë, dihet se si shkon. Zoti Kliçi, ju jeni diçka. Ne sot kemi parë sot skenar shumë të shëmtuar, si ai që ka ndodhur në njësi numër 1, ku i është hedhur vaj në shkallët e selis, vaj makinash për të rëshkitur demokratët, të nuk ja bën, kjo nuk i bëhet armikut politik, kundërsharit politik, jo më demokratit edhe bashkëvuajsit tënd edhe bashkëpunëtorit tënd. Kemi parë skenar si ai në Sarandë që është mbyllur selia, është kyçur, është ndruar brava dhe komisioni është vendosur jashtë ke dera e selis për të mbajtur zgjedhjet, sepse kjo nuk është çështje as vullneti bravash, as ndrim bravash, as çështje vule. Kjo është çështje vullneti qytetarësh. Ne sot kemi të rëndësishme mbarvajtjen e procesit. Me të përfunduar procesi i referendumit, duhet të dalë rezultati dhe më pas do të jetë kuvendi dhe komisioni i rithemelimit që do të vendos për të gjitha hapat e mëtejshëm. Un do të isha i pavërtet nëse do t'ju thoja që sot unë kam
shumë të qartë se çfarë do të ndodhë ditën e nesërme. Jo, duhet dalë një rezultati, ta presim me qetësi. Të gjitha komisionet e votimit do të shërbejnë si komisione numërimi, në mënyrë që rezultati të dalë në kohë reale. Të gjithë proces verbalet do të vinë Tiranë, do të bëhen transparente, dhe të gjithë proces verbalet do të vinë dhe fizikisht pasaj të mbyllura në kutitë e votimit me vulat e sigurisë.